Përshëndetje, ju a kemi kërkuar këtë takim për të prezentuar me disa të rinj që kanë shfaqur si shumë të mira debatimi në një debat kombëtar që ne kemi zhvilluar. Debati zhvilluar nga European Democracy Youth Network, i cili është një rrjet rinor i themeluar nga USAID në bashkëpunim me Institutin Republikan Amerikan dhe Institutin Demokratik Amerikan, të cilin nuk kam pasur fatin ta drejtoj deri tani. Shqipëria është nga 22 shtetet ku ne kemi antarë. Gjithsej në gjithë Europën kemi 230 antarë dhe bashkë me antarët e Shqipërisë kemi menduar që të organizojmë një konkurs debati kombëtar me iden për të krijuar të rinjve hapësirë ku ata tregojnë jo vetëm njohuritë e tyre, por aftësitë e tyre debatuese, artikuluese dhe për të dhënë një farë mundësie për të bashkuar rritit tonë dhe më pas nëse ata janë të angazhuar në formën e tyre politike ose shoqërinë civile, të krijojmë një farë hapësire që neve për momentin e kemi. Dhe sidomos për të krijuar ose për të kultivuar një kulturë debati, të cilën neve mendojmë që mungon paksa në Shqipëri. Për mua është kënaqësi e jashtëzakonshme të mirëpres. Jam gjithmonë i ngrihur nga debati dhe pjesëmarrja në debat. Ju do mendoni për shkak të angazhimit politik, por duhet ju them që shkon për para angazhimit politik, kam qenë vetë angazhuar në debat që në kohën e universitetit. Duhet ju them që për mua personalisht nuk ka gjë më të rëndësishme se sa të përdorim të gjitha instrumentet e mundshme për t'ju kundërvën ciklit të largimit të interesit të rinis nga sfera publike, në veçantë nga politika. Ky është investimi më djallëzor për të shkatruar të ardhmen e vendit. Dhe investimi më i mirë dhe rruga më e shpejtë për të nxjerrë vendin nga kriza është pikërisht përthithja e energjisë, e kapaciteteve, e cilëtërsisë që përfaqëson rinia. Fytyra e ndryshimit në Shqipëri ka qenë gjithmonë fytyra e rinisë. Dhe sot Shqipëria ka nevojë më shumë se kurrë për ndryshim. Ndryshimi është një nevojë e brendshme e çdo kujt, sot më shumë se kurrë. Të djathtë të marrë, demokratë dhe socialistë, e gjithë tjerët. Por, ndryshimi nuk është abstrakt. Ka një domethënie për këdo. Ka domethënie të dhimbshme për ato familje që nuk sigurojnë dot ushqimin e përditshëm sot, apo nuk blejnë dot ilaçet për Covidin. Ka një domethënie për ata si ju, që preokuponi jo vetëm për të sotmen, pa akoma më shumë për të nesërmen. Dhe me shumë kënaqësi dëgjova që disa prej temave që keni prekur kanë bërë pikërisht me mënyrën se si duhet vi ky ndryshim. Ku duhet konsistoj ky ndryshim që të ndihmojë gjithë shoqërinë, gjithë familjet shqiptare. Dhe të jetë një ndryshim i pakthyeshëm, që na çon përpara në standardin e jetës, në cilësinë e jetës dhe në cilësinë e bashkëtesës në shoqëri. Nda është shumë e rëndësishme që brezi i ri trajnohet të dëgjoj edhe përmes përfaqësuesve të spikatur që qeni ju dhe të bëjt vetën sensin e përgjegjësisë individuale dhe të përbashkët për familjet tona dhe për shoqërinë tonë. Ka një tendencë që të bëjt duket sikur këto janë jashtë fuqisë së qytetarëve, jashtë fuqisë së rinisë. Çfarë ndodh, ne nuk mund ta ndryshojmë. Kështu është, kështu ka qenë, kështu do të jetë. Dhe kjo është një tendencë djallëzore, më falni për përdorimin e një fjalë të tillë. Është djallëzore sepse mundot të shfuqizoj shoqërinë, duke filluar me shfuqizimin e rinisë. Ta zbe entuziazmin që karakterizon moshën tuaj, që vjen për shkak të ëndrave dhe besimit të madh që keni për të arritur këto ëndra, dhe shohim që për fat keq kjo tendencë për momentin dominon. Ku e shohim? E shohim te numri i madh i trinjve që duan të largohen nga vendi dhe numri i madh i trinjve që largohen nga vendi, sepse thon këtu nuk ja dalim dot. Pse nuk ja dalim dot këtu? Cila është pengesa? Si mund ta heqim këtë pengesë? Çfarë duhet bëjmë që ta ndryshojmë dhe ndryshimi të jetë i thellë dhe i qëndrueshëm? Është plotësisht në dorën tonë. Rinia ishte ajo që 30 vjet më parë ndryshoi një nga diktaturat më të egra të Evropës. Askush se kishte menduar se diktatura do binte derisa të rinjt u çuan dhe rrëzuan. Natyrisht kemi sfida të mëdha edhe sot. Po ku kujtojmë atë që rinia bëri para 30 vitesh dhe kur e dimë që sot kemi të bëjmë me një rini edhe më të përgatitur, edhe më bashkohore në dije,
në etikë, në njohje të raritetit, të avancimit, të teknologjisë, të shkencës, përparimit të dijes, e vetë një që që do të bëjmë është t'ju fuqizojmë ju. T'ju japim mundësin, t'a shpalosni me gjithë forcën, talentin, entuziasmin, vrullin dhe besimin për të ndryshuar. Dhe kjo, në pikpamjen time, është një nga gjërat kryesore që duhet të bëjë qeveria arshme, t'ja hapi rrugën rinisë. Dhe t'a çliroj nga ajo që e mban sot bllokuar energjinë rinore dhe në tërsi energjinë krijuese të këtij populli. Është populli jashtëzakonisht i fortë, ka provuar, i ka mbijetuar gjërave shumë të rënda, dhe që ka gjitha mundësi dhe gjithë fuqinë ta ka përcjellë edhe këtë krizë të shumë fishtë ku jemi tani, që është krizë ekonomike, është krizë shëndetësisë, është krizë psikologjike, është humbje besimit tek vendi, tek shoqëria, shpesh herë tek vetvetja. Ne kemi një program të detajuar, ekonomik, politik, social. Por në vend që të zgjatem në tezat e këtij programi, duhet t'ju them që pa pjesëmarrjen e shoqërisë, në veçantë pa pjesëmarrjen e rinisë, asgjë s'mund të arrihet. Dhe për këtë arsye, pjesën e luanit të këtij programi e ka objektivi për të çliruar energjitë pozitive të rinisë, për të bërë ato pjesë të një ndryshimi real, plotësisht të mundshëm. Një ndryshimi që te kaloj edhe ndryshimet pozitive në rajon, në vendet që na rrethojnë, të cilat ju a them me bindjen më thellë, nuk kanë absolutisht asgjë më shumë se ne. Madje ju them që kanë më pak se ne. Një bindje që më përforcohet sa herë jam shoqërinë e të rinjve, shoqërinë tuaj. Për mua shumë e rëndësishme, krahasoj nisë edhe çështja e fuqisë që ka vajzat e gruaja në shoqëri. Një shoqëri që e njeh forcën e vajzës të gruas, praktikisht arrin potencialin e saj të vërtetë. Arsyeja e parë që më mbështetëm është në vetë faktin që kemi të bëjmë me një barazi. Pra në qoftë se unë si femër bëj të njëjtën punë siç e bën një mashkull, do të thotë që atëherë pse unë mos paguhem aq sa ai mashkull, kjo mua më demotivon, do të thotë që unë nuk punoj fort për të arritur në karrierë, unë atëherë nuk kam rendiment dhe bëj thjesht minimumin e asaj që duhet të bëj sa të marrë atë pagën bazike. Gjithashtu një nga aspektet e tjera që ne lidhemi ishte edhe dhuna në familje. Jemi një shoqëri që ne e përjetojmë shumë dhuna në familje. Duke pasur gra që punojnë, duke pasur një ekonomi më të mirë familjare, kemi një bashkëshort më të lumtur dhe një grua më të lumtur, një grua më të vetkënaqur. Kjo do të thotë që nga rastet e dhunës që janë në Shqipëri një ndërtosh varfëria dhe me uljen e varfërisë normalisht do të kishin dhe uljen e dhunës, pra janë në raport të drejtë. Në momentin ku ne jemi sot në një shoqëri kryesisht patriarkale, është e rëndësishme që të rritet roli i gruas në shoqëri. Pra mos mbetet vetëm në kuadrin e rolit të gruas në familje, ajo që ne jemi mësuar ta shikojmë që dua të theksoj që nuk e shikoj të gabuar edhe një femër në familje, edhe një femër e cila kujdeset për fëmijët edhe për punët e shtëpisë. Nuk është ky problemi jon. Problemi është që të mos mbetemi aty. Pra duhet që ne t'i tregojmë këtyre femrave shqiptare që roli juaj është në shoqëri dhe është tepër e rëndësishëm. Shoqëria shqiptare është sot e ka një numër shumë të lartë të femrave në krahasim edhe me meshkujt. Pra çfarë do të thotë? Këto femra janë të gjitha nesër pas nesër kur të mbushin moshën e tyre 18 vjeç, janë zgjedhëse. Dhe nëse ato kanë fuqi vote, pra janë zgjedhëse të nesër aty që do t'i përfaqësojnë në politikë, ato duhet me patjetër të kuptojnë dhe rëndësinë e votës së tyre, duhet të kuptojnë që edhe ata janë vendimtarë në politikë dhe këtë ne duhet ta bëjmë nëpërmjet disa strukturave dhe shtetërore. Arsyeja pse është sepse shoqëria ndonjëherë ka të vështirë të vetë rregullohet, sidomos kur ka vite e vite kulturë patriarkale. Dhe për këtë arsye mendoj që është e rëndësishme dhe çështja e fuqizimit të femrave në vendin e punës. Një femër e cila është ekonomikisht më e pavarur, ajo nëse fal, me fuqizim ke parasysh barazinë e rrogës. Patjetër, patjetër. Dua të flas në çdo moment, dua të flas për barazi përpara ligjit, barazi mundësisht. Nuk po them që të gjithë jemi të barabartë, edhe dy firma midis njëra tjetrës nuk janë të barabarta. Por nuk është ky qëllimi. Duhet që ato të kenë mundësi të njëjta me një mashkull, duhet që në një vend pune kur të garohet mos e shikohet ajo me indiferencë, por të shikohet e barabartë dhe të vlerësohet meritokracia. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në një shoqëri si ajo, për të ecur më para dhe për të zhvilluar.
Ajo çfarë ndoja të shtoja është, unë jam student inxhinierie dhe më përpara për shembull në disa profesione të caktuara si inxhinieria, shumicën e kohës vinin meshkuj sepse dukej si një profesion që ishte më i mirë dhe më mashkullor. Por duke qenë për shembull unë jam student inxhinierie së ndërtimit dhe duke qenë se jam edhe senator e Universitetit Politeknik, kam në përgjithësi të gjitha inxhinierit i mbuloj. Dhe vëre që në të gjitha inxhinierit që janë elektrike, mekanike, ndërtim, elektronike dhe çdo inxhinieri tjetër, ka numër pothuajse të njëjtë si femra edhe meshkuj. Do me thënë, vullneti i femrave dhe i të rejave ka filluar që, do me thënë, ato duan të përfshihen në të gjitha profesionet e mundshme, dhe duke parë se kemi një vullnet të tillë, si nga ana e femrave, si nga ana e meshkujve, tashmë neve atyre duhet që t'i garantojmë barazin e tyre në mjediset që ato të vazhdojnë të punsohen. Pra, vullneti i tyre ka filluar tashmë. Ajo të farë neve, çfarë shoqëria jonë duhet të bëjë, është garantimi që ky vullnet të vazhdoj edhe në hapat e tyre të jetës. Si që tha dhe Ina, në Shqipëri ekziston ai mentaliteti që gruaja duhet të qëndrojë në shtëpi, të kujdeset për fëmijën e tij dhe duhet të jetë burri ai që duhet punojë. Dhe nëse neve nuk krijojmë hapësira për ta rregulluar këtë gjë, atëherë mendojmë që do të mbetemi përsëri aty ku kemi qenë. Ne duhet që t'i japim hapësira këtyre grave, duhet t'i garantojmë që jo, edhe ju mund të ecni përpara. Çdo njeri që ka mundësi, që bën përpjekje, çdo njeri që ka ambicie mund të eci përpara dhe nuk duhet që gratë të pengohen nga kjo gjë, domethënë. Më kujtoa një studim që kam lexuar para pak kohësh, që merrte parasysh edhe efektet psikologjike që ndodhen dhe krijojnë që në familje. Çfarë ndodh në momentin ku një familje ka një djalë dhe një vajzë, nëse ata trajtohen si të pabarabartë, dhe vajza rritet me idenë që vllai është më i rëndësishëm në familje, fjala e tij ka më shumë peshë, ajo është e predispozuar që dhe zgjedhjet e saj në jetë i ketë varur nga një person i cili është mashkull. Nga ana tjetër është edhe shkolla, është edhe edukimi dhe politika dhe ligjet mund të bëjnë pikërisht këtë, mund të ndikojnë institucionet e shkollës që të krijojnë këtë edukim që i cili mund të mungojë në familjet shqiptare. Pra që ky fëmijë të kuptojë që kanë ndryshe, vlen po njësoj dhe mundësitë e tyre janë të njëjta. Ndoshta shoqëria jashtë patriarkale ne kemi shembuj shumë frymëzues të grave që kanë bërë diferencën në histori, në shkencë, në art, në sport, por dhe një jetën e përditshme. Po e ndaj diçka personale me ju, ime më është mësuesën pension, arsimtare mësuesën pension, dhe roli saj ka qenë një është zakonisht i rëndësishëm, për që këtyra argumenti që sa po tha Ina dhe Jurgen e pak më parë, në mënyrën se si ne dy djemët e saj, unë dhe tim vla, i përqasëshim çështjes së barazisë gjinore apo të respektit ndaj shoqeve, ndaj grave në tërësi. Dhe kjo pastaj fillon ndikon në gjithë procesin jetësor. Natyrisht për momentin unë jam tërësisht minorancë në familje, se kam bashkëshorten dhe dy vajza, po kjo më bën jashtëzakonisht lumtur, nuk e shoh si një dezavantazh, përkundër se si një bekim të vërtetë. Pa e fuqizuar plotësisht gjysmën e shoqërisë, që janë nëna tona, janë motrat tona, janë vajzat tona, me kurrësi nuk mund të arrijmë potencialin ton të plot, ekonomik, që është sot edhe problemi kryesor, por dhe potencialin e plot si shoqëri për të siguruar ato përbërës bazë që garantojnë një bashkëtes me harmoni dhe me shanse, me oportunitete, me mundësi dhe me, le themi, me tregusit më të lartë të lumturisë që është edhe objektivi kryesor i jetës njerëzore. Një temë tjetër që keni patur është Bashkimi Evropian. Nuk e di se në çfarë këndvështrimi e keni diskutuar. A është vendimtar për Shqipërinë apo jo? Kush e ka mbrojtur këtë tezë? Ne ishim për pro që është vendimtar. Po në fakt edhe në finale bëm diçka tjetër, ishte a duhet ta bëjmë Shqipërinë pak a shumë si Evropa fillimisht edhe të integrohemi apo të integrohemi që ta bëjmë atje. Dhe ne mbrojtëm që ne duhet bëhet Shqipëria fillimisht dhe pastaj të arrim standardet. Një ndër problemet që mua më shqetëson më së tepër në Shqipëri është varfëria e vendit. Në momentin që ne varfërojmë popullin shqiptar, i kemi hequr atij jo vetëm të drejtën për të jetuar një jetë normale dhe si njëri me dinjitet, por i kemi hequr atij dhe të drejtën për të menduar për probleme më të mëdha se e përditshmja. Dhe në momentin kur ti nuk ke kohë të mendosh për politikën, vota bëhet thjesht një thesmje, po ta themi kështu popullorshe, dhe nuk ka më një kuptim për ta. Kjo është, për mendimin tim, një ndër arsyet kryesore pse sot kemi këtë si fenomen. Faleminderit, Dina. Unë do ta çoja një hap më tutje.
Dlaçohet që ata që interes të vetëm kanë pushtetin, e shojnë varfrin si një instrument pozitiv për të mbajtur pushtetin. Dhe që mos zgjatem më shumë në këtë çështje, sepse pastaj e kuptoni se ku shkon, po ju them kjo është arsyeja kryesore. Pse mënyra më e mirë për ta shprehur pjesën ekonomike dhe sociale të programit ton për zgjedhjet e ardhshme është forcimi dhe zmadhimi i shtresës mesme. Me shtresë mesme, le të themi, të paktën për dekadën e ardhshme apo për 5-6 vitet e ardhshme, nënkuptojmë individ me të ardhura mbi 1 milion lekë të vjetra në muaj. Pse? Këta janë të sigurt për të nesër, kanë siguri për të nesërmen, janë të pavarur nga ana ekonomike, do të thotë janë të pavarur edhe në vendimarrjen e tyre, në mendimin e tyre, në influencimin që bëjnë në familje, në shoqëri, në vendin e punës. Janë më të interesuarit për institucionet forta, për fajsuset qytetarve, janë të interesuar që vota as mos blihet, as mos shitet, janë të interesuar një drejtësi të pavarur, janë të interesuar në masa që forcojnë ekonominë dhe konkurencën, pra kthehen një faktor stabiliteti dhe demokracie për shoqërinë. Qeveria e ka për detyrë dhe nuk po e bën detyrën që të krijojë mundësi për investime që japin të ardhurat dinjitoze për rinin. Shikoni vendet fqinje, nuk ka nevojë të shpikësh, mund të jesh student gjeografie, po nëse trajnohesh për një pjesë të profesionit tënd dhe e ajornon, e përditëson me diçka të teknologjisë informacionit, ka me dhjetra, me qindra kompani europiane që mund të përdorin, ka nevojë për personel të kualifikuar të trajnuar në të fushë, me të ardhura që fillojnë nga 800 euro, fillojnë nga 1000 euro në muaj. Dhe nëse ne arrim në vitet e ardhshme të trajnojmë rinin shqiptare me avancimin e fundit teknologjisë informacionit, ne i ofrojmë Europës një treg të jashtëzakonshëm pune duke i mbajtur të rinjtë këtu. Sepse po të shikoni një segment i madh i të rinjve që largohen, synojnë pikërisht këto vende pune në vendet e Europës perëndimore. Natyrisht, atje mund paguan një herë gjysmë dhe dy herë më shumë se sa shpaguan këtu për të njëjtën punë. Po asnjë vend nuk bëhet si vendi yt. Sigurisht që kosto jetës atje është pak më lart. Nuk mund të përballohet kosto jetës në Gjermani me rrogat e Shqipërisë, është e qartë. Por ne mund të sjellim